Po i vëllezër, vazhdojmë me historinë e profetit, me jetën e profetit sallallahu alaihi wasallam. Pasi që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka thirrë gjithë fisët, i ka topu dhe ka hyrë mbi një kodër e cila quhet Safa, dhe duke tërhequr drejtën mushrikëve apo kurajshve, që ai është i dërguari i Allahut, dhe ata kanë thënë se njëri besnik është të mëra. Pastaj kanë thonë çfarë të historisë që Ebi Leheb, ai i cili është i parë ka kundërshtuar. Domethënë apo çdo na që del të nera, Zoti ta mbaroj fytyrën, kështu. Pastaj ka zërit ajeti të betjet e Ebi Lehebit. Atë qoftë i shkatruar, është i shkatruar Ebi Lehebi deri në ditën e Kiametit. Pas kësaj rasti, pejgamberi nuk e ka ndalë mesazhin e tij, davetin e tij me thirr njerëzit në Islam, me i treguar që është i dërguari i Allahut. Njëri prej mushrikëve, i cili quhet El-Walid ibn Mughira, para haxhit i ka mbledh krejt Kurajshit. Ju nuk përpara çapës, dhe i kanë thënë që Muhamedi është duke u mundu me përhap davetin e tij, apo thirrjen e tij. Na do të me bëni një plan që kur të vinë njerëzit në haxh, se edhe mushrikët e kanë pas haxhin e tyre, dhe kur të vinë njerëzit në haxh, ai fol njerëzve. Ai tregon të njerëzve për këtë dinë, për këtë thirrje. Thotë na do të me pengu, do të me abu të qysh. Secili prej tyre japi mendimin. Një prej tyre thotë, a ti thojmë njerëzve që ky është kahin, është palltor. Thonë jo, fjalët e tij janë si palltor. Thotë kur folë vren që vërtet ky është pejgamberi i Zotit. Thonë a ti thojmë që ky është me xhenon, i çmendur. Thotë jo, si ka fjalët e një çmendur, apo xhesit të një çmendur. Pastaj thonë a ti thojmë që është sha'ir, është poet. Thotë jo, si ka as fjalët e poetit. I dallan thotë arabi minar, a është fjalë e poetit apo jo? Ata i thonë, a ti thojmë njerëz është ky sahir, është magjistar. Asta se pranojnë. Gjitha këta përshkrimet një afon kujna për Amerik me dëmtu vëshmes me përhap ai thirrjen e tij apo mi dërgu që është i dërguari i Allahut. Bindën një fjallës që mi thonë sahir, ajo është magjistar. Prandaj, çdo kush që ka inë në Mekë, në dyert Mekës, në lagjet Mekës, njerëzve ju kanë ardhur kanë thonë çoj, është një djalë i ri, ai është magjistar. Ai ka qef me fol ti mërmend. Kështu që kur shkan qabe, mundani mos me dëgju shka të thonë ai. Edhe vetë mushrikët kanë bërë gjeste që pejgamberi ka shku në qabe dhe ka lexuar Kur'an, ka lexuar ajete. Mi po mushrikët që kanë thonë, mundani ka shti dritë. Mundani ka thonë me ngrit zani si për ata cicerimat e zëjgjve, nësë me dëgju se shka të thonë. Muhamedi, për ta Allah që ka thonë, wa qale alladhina kafaru la tasma'u li hadha al-Quran. Ata që se nuk besuan, i thonin, mos ndëgjani këtë Quran. Walghaw fihi, bani shurën, bani se ata citerima që fishloj, që mos mund të dëgju pejgamberi sallallahu alaihi Muhamedi. La'allakum taghlibun. Ndoshta ta më thonë, ka plot zoni juve, ma i lartë ose zoni i tij. Që është apo mushrikët. Me pengu të redin thirrjen e kujna Muhammedit a.s. Me që ta të i vëllezër, mushrikët e kam gjetë një metodë se qysh me i sëlmu muslimanët. Në davetin e tëre mos më mujtë më përhap davetin e tëre. Për tëve ka qenë edhe Abu Jahli. Për tëve ka qenë edhe Abu Jahli, i cili ka dëmtu shumë muslimanët, sidomos ata që janë më të varfër në Islam. Kush do që e ka pranu Islamit, kanë shku, e kanë torturu. Për tëre ka qenë Mus'ab ibn Umair. Ky ka qenë një djalosh i ri. Tëna të mirat i ka patë. Tëna të mirat. Thojnë që kur është anë Mus'ab ibn Umair, kur është anë rrugës, erën e parfimit e kanë ditë që vetëm ai është Mus'ab ibn Umair, apo për parfimit. Qatë minut që e ka pranu Islamit, nane e tjetër që e ka bërë, krejt pasurin e ka bërë, tesha në tokë e ka bërë. E ka lidh një kamnat në qafë, i ka obligu disa punëtor, ka bërë grënë në zhakë Mekë.
Kur e kanë po njerëzit, e kanë njohë që ka mërë këtë djallë, kjo koni pasë, kështë në radhë, thëtë nona, përndaj edhe nona me to ka qenë, në më thonë, njerëzit të e ngrej, nona vetë të e këshyrë, të thonë, mos i besa Muhamedit, mos i besa Muhamedit. Mirë pa i ka besu pëjna, për Amerit sallallahu alaihi wasallam, ka qenë musliman, ka të shmu shahadeti. Pastaj njerëzit kanë pyet, mirë kjo gruaja do të bëra, se kjo është nona e tij. Nona e tij, po pse s'ia kthen nonës? Thotë jo se feja ti janë dalan me kthy nonës. Subhanallah. Torturat që kanë qenë mas pare kanë fillu për këtë, për janë dhe tripe, ato që s'kanë pot, në thonë fakt pushtet e kështu të në radhë. E kë një obitive që në thonë ka hek me tortura, ka qenë edhe Musab ibn Umeir. A rasti tjetër, Suhejb ibn Rumi, qysh ka ndodhur ky Suhejb ibn Rumi, nuk ka qenë prej arabëve. U sulmu karavani në atë kohë që ka qenë, dhe i kanë zaku fëmijë. Mushrikët e kanë marrë edhe këta, e kanë zonrat, e kanë marrë ata. Ky Suhejb ibn Rumi është rrit në dorën e mushrikëve, Kurejshve, syra, ka të i kalu dhe më thonë me çështje tregtie e shumë radhë, dhe u i pasër. Mirë po, i fundit sahabi që ka dalë prej Mekës, ka qenë ky sahabi. E kanë torturuar në fillim, dhe atë shtëtrues madhe e kanë bërë derisa prej torturave i ka rarë të tek. Mirë po dinin, pasimin, thirrjen e profetit kur nuk e ka lanë. Asnjëherë nuk e ka lanë. Edhe çka ban Suhejbi? I merë pasurinë e tij. Mbas vete dhe ja fluk duke shku domethënë për në Medinë. Në gjysë të rrugës e nxoj mushrikët. Dhe ku ta me shkuti me pasuri? Këtë pasuri e ki fitu prej neve. Atëra ai e shet vetën e vetë. Qak se ma kanë të transmetim edhe tesha në trupja kanë marë. Me deve, me pasuri, me krejt. Edhe e ka treku që edhe në shpi ku ka pasuri. Shka merne? Ndërsa në Medinë për Amere e ka prit, duke pusheshur dhe e ka lexu ajetin, wa minan nasi me yashri nafsuhu ibtigha'a mardatillah. Ka për disa njerëz që kanë shit veten e tyre me fitu kënaqësinë e Allahut. E ky ajet ka zbrit për rasti i këtij sahabiu. Pastaj rasti tjetër që është dëmtuar ata që kanë në Islam, torturat prej mushrikëve ashtu në radhë, ka qenë Bilali radiallahu anhu. U qu pronari i tij, i cili ka paten Umeje, çka ka bërë? Ka marr habel, ka marr litar, ja kanë lidhur në qafë, i ka obligu fëmit e lagjeve po të Mekës, ka ngrejnë e Bilalin na për Mekë, me po këtë njerëzit. Kanë lu fëmit me qafën e Bilalit, e kanë ngrejnë, ka tush kanë lu me ta, shka torture, pse? Pse ka pranu Islamin. Pastaj e kanë marrë, e kanë vendos i ullur, e kanë lidh, e kanë vendos i ullur mbi të dillit, e kanë lanë qashtë. Pastaj që kanë bërë? Ja kanë vendos me me litar të mbajtur për për masit, gurë në zetë, në shpinë, qashtë të kanë lanë. Pastaj që kanë bërë, kanë marrë, e kanë shtrinë tokë, kanë marrë një sakhrë adhime, gurë të madhë, dhe ja ka vendos mbi trupin e tij, duke thonë mos i besa pejgamberit, mos i besa pejgamberit, mi bësha thonë Bilali ahad, Allah një është, subhanallah, la ilaha illallah. Rasti tjetër që është torturuar prej atyre që kanë në Islam është Ammar ibn Yasir. Ky sahabi bashkë me familjen e vet, bashkë me prindërit e vet, bashkë me nënën e vet, ka onë transmetim Sumeja e ka pot emrin, e cila ju është thonë Sumejes, subbu Muhammed, shojen Muhammedin, për para të i thonë, e ka morë për para qabës, të tret i ka mrejni. E të i thonë Sumejes, shojen Muhammedin. Pasaj Sumeja ka thonë, wallahi la usubbu, kejfe usubbu, wa huwa nurun e ledhi arabihi. Kur ka thonë pasha Allah nuk e shojnë Muhammedin. Dhe qysh me shonën Muhammedin kur për para sëve të me ajo është dritë. Allah akbar. Që të është të vëzni që në shiko këtë sahab, shiko këtë nanë, shehide e bare cila ka qenë në Islam Sumeja. Mi për shiko
e ka desh me Amerin sallallahu alaihi wasallam. Prandaj me na bune me këta trotura, çka mund me bona, e lëmë me dinën e krejt. Fillim të Islamit, se ka pranu Islami, imani tëre, dashuria ndaj profetit, sunnetit, thirrja në Islam, dashuria ndaj Islamit. Subhanallah. Pastaj kur e kanë dëgjuar mushrikët bisane se çka po thot, çka kanë vepruar, kanë marrë një hekër, e kanë godit në veten e saj dhe ka vdekur prej dhimbje të ajat. Pastaj u vëzë rasti tjetër që është torturuar shumë ka qenë Khabbab ibn al-Ard. Khabbab ibn al-Ard është rrit rob tek mushrikët, është rrit rob, ka punu në formën e fakatarit, ka punu da më thonë me prosht, e kështë më radhë. Kur kanë marrë vesh për Islamin e ti, e kanë rejt, e kanë godit, po prapë se ka kanë fejnë e Pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Prapë i ka besu Pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe i sa mushrikët, që kanë bërë? Kanë marrë një prosht, ati bon ditë sotin atë që e bujmë i grilli, prosht. Kanë shumë tokë, e kanë marrë ata edhe kanë zgavarit, dhe më thonë në tokë, qashtët, me shpinën e krejt. Krejt shpinën e ka patë, ploa prej zjarri, që është godit dhe më thonë Khabbab ibn al-Ard. Pse? Vetëm se i ka besu Pejgamberit dhe ka pranu këtë din dhe këtë fe. Rastin tjetër e kemi Abu Bekrin, që Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka dalë në Mekë duke i ngrit fjalët ajetën, thirrjen e tij, ndërsa ata i kanë penguar, pastaj Abu Bekri ka thonë: "Ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah", apo tani me myt një njeri që po thotë Zoti jam është Allah, mushrikët e kanë lënë Muhamedit, që kanë drejtuar atij. U çu për të dhe Utbe. Çka ka bëu kjo Utbe? Pikpuzve, na edhe ta thonë e kemi në zonë edhe na. Japonëve na i thujme, ha? Ta thonë që ju kom prej Ligurës. Një cepel e këtë fundit, themës, ka qenë krejt prej hekurit. E ka desh ato, e ti ka hi Abu Bekrit ftyrës, gjak e ka bërë Abu Bekrit. Su di që ku e ka ftyrën, ku e ka synë në kështë në rao, dhe e so i ka rao të fekte Abu Bekrit. Mirë po ku i ka bërë të fekte Abu Bekrit, që ka thonë, qështë është Muhamedi? Ku është Muhamedi? Subhanallah. Kjo është e vëllezër disa raste për jetës profetit, se çka ka nek sahabët në orën e Islamit. Nësa na ne jemi në Islam, a i kemi ta kulturat. A mendojme që mund dy tëve që në na bëjmë sa të formi namazë, për meni dhekre e bëjmë sen. Nëse sahabët ka nek, që ju vëllezër dune Allah në zëgjë, dune sunetin e profetit sallallahu alaihi wasallam, se të portë tonë ka nek, edhe na e kemi hazë këtë sunet në duk tona dhe mesin tonë.